pari topi arti e plugës post Cristiano Ronaldo dhe Messi do të jepet me 28 orë të këti viti. Në të thuet pra se ka njësu një ere për futbolin ndërkombëtar. Po, për deri sa pas i ka ndarë pjedestalin e futbolit botëror për gati 2 dekada, për të parë prej 2003-shit, as Messi dhe as Cristiano Ronaldo nuk janë të pranishëm në listën e 30 kandidatëve të këti viti për topin e artë. Kjo këshini ishte renditja e vjeqës së parë të vitit në të cilën do të për të fundit mungesa asit Argentinas dhe ati Portuges. Një farabie ka shkaktuar edhe fakti që në listë nuk gënë emra si De Bruyne, Salah, Lewandowski, Musiala apo dhe Rodrigo i Realit, që madje nuk e ka marrë as pak mirë për jashtimin. Nëse si madrilenët kampion të Europës kanë favoritet kryesorë, pikërish Carvajal, Bellingham dhe Vinicius Junior, si të janë ata më të përfaqësuarit në listë me plot 7 lojtarë. Ndërsa bie në sy që si radhë herë, nuk ka asnjë futbollist italian. Në konfirmim të krizës që po përjeton aktualisht futbolli për te Adriatikut.